Une fata de ne mua cu cerca, cât că trebuie. Andra premieranka sketch. Še dodstvozione. Sofika Šivron Vicenc. Drugi put ćemo za vas pripremiti poezije i na hrvatskom jeziku. Bravo! Dëshirojmë që së bashku të kalojmë të mbrëmje të bukur poetike me poezitë autorëve shqiptarë të gjitha kohëve, prej rilindasve e deri tek autorët më të rinj. Për mesazhet e fjalës, muzikës, peizazhit dhe emocionit që do të përcjellin vargjet e poetëve, interpretuar me dashuri dhe pasion nga studentët tanë shqiptarë, do të sjellim ngjyra historie, ngjyra jete, ngjyra dashurie, ngjyra të vërteta shqiptare. Këtë mbrëmje me poezinë Fjalët e Qirit të poetit madh të rilindjes Naim Frashi. E sjellim sot për ju studentët Ardita Dushi dhe Besima Dit. Në mes tuaj kam qëndruar e jam duke u përfluar, që tua pakës dritë, natën tua u bëj ditë. Do të tretëm, të kullohem, të digjem të përvlohem, që të ndri mirë e të shihni, njani tjetrin ta njihni. Për ju do të rritë të tretëm, as një qikë të mos vetëm, të digjem e të qaj me lotë, se dëshirën zduroj dot. Unë sjarit nuk i druhem, dhe kur s'dua që të shuhem, po të digjem me dëshirë, që të mund t'ju ndri më mirë. Kur më shihni se jam tretur, mos pandehni se kam vdekur. Jam i gjallë, e jam në jetë, jam në dritën e vërtet. Unë jam në shpirtin tuaj, mos më kini për të huaj. Më është falur durimi, andaj po digjem si trimi. Se më ka ënda të boj mirë, të mos mbeti në rësirë. Ejani, rreth me e rini, flisni, qeshni, hani, pini. Në shpirt kam dashuri, pa digjem për njerëzi. Lërmini të përflohem, nuk dua më të ftohem. Dua të djek trup në kret për atë zot në vërtet. Me zjarë të djek mushkrin e të tretën për njerin. Në bëhi shok me mua, në më doni si ju dua. Njëri tjetri në doni
të pa unë, mos punoni. O, zemra fluturake, qas që pak kësaj flake, mas krahën ti përvlonë, po dhe shpirtin ta shentronë. Unë duke përvluar, njerëzit i kam dryquar, kam qenë mik me njerin, andaj i di e më di. Pa jam bërë shumë herë, zjarë e uj e balë të erë. Jam një shkëndim prej qjeli dhe një drudhës prej djeli. Edhe dërqej fluturoj, edhe brenda ndet qëndroj. Shumë herë flenë e valë, diku ndodhem dhe në mjallë. Bëhem qenë që ketë si pirë, lule bare gjithë një mbirë. Dua shumë fjallë të themë, por kam frikë se u bëju jemë. E ku shkruhe në kartë fjallë të gjuhës e zjartë? Studentët Gentiana Plana dhe Juliana Mitaj me pagjet e zjarta të Qajubit shqiptar do të na kujtojnë revoltën shqiptare kundër sultimit otoman. Shqipërin e mori turku, i vusja shqiptar, mos ri po duku shqiptar. Mjaft punoj për të tjerë, o fat keq, kujto vendin të kelerë dhe të keq. Të ka bërë Perëndia luftëtar, si të lodhi robëria shqiptar. Erdhi dita të ngresh kokë, të kërkosh lirin, bashkë me shok të luftosh. Mos bëni si keni bërë gjerë më dje, për të leftoni të tërë për atë dhe. 500 vjetë kemi ruar me pahir, lidhur këmbeduar me zinxhir. Të ngrihemi, të rëftojnë trimeri, ja të vdesim, ja të rojnë për liri. Interpreton për ju anës lumejve të fanë nëmë, Krerare Saliu dhe Ardita Tushë. Aratisur, syrgjynosur, raskapitur dhe katosur. Po vajtoj, pa fund, pa shpres, anës elës, anës spres. Ku e ljame kuna mbeti, vaj vatani, mjerë miljeti. Anës detit i palar, anës dritës i papar. Pran sofrës i pangrën, pran dijës i panzën. Lakuriq dhe i dregosur, trupe shpirt i sakatosur. Se që shëmbën dërbederët, mercenarët dhe bejlerët, se që shtypën një banjit, se që shtryllën fajt e gjit, se që prele, se që vranë, që shkretuan anën banë, në thundrën e përdhunës, anës vjosës, anës bunës. Qire, digjem i vrerosur, sakatosur, qarmatosur, as i gjall, as i varosur. Pres një shenje, pres një dit, pres me vjete, pres me dit. Se që tera, se që paka, se që qora, se që plaka. Larg prej vatrës dhe prej punës, anës rinit, anës tunës. Qarkadisur, vatërdisur, përpëlitur dhe zalisur. Ndërroj, pa fund, pa shpres, anës elkës, anës spres. Dhe një zëve gën nga ljumi, më buqet më zgjën nga gjumi, se mileti pogatitet, se tirani lebetitet, se pëlcet kërcet furtuna, fryhët vjosa terdhet puna, skuqet semani dhe trini, drillët beu dhe zinxhini, se pas vdekjes ndriti jeta, dhe kudo që më në trumbeta. Ngreruni dhe bjeruni, korrini dhe shtypini, ka kundar dhe puntor që nga shkodra qërë në vlorë. Ky ilaçe, ky kushtrim, më bën djale, më bën trim. Më jep forcë, më jep shpres, anës elbës, anës spres. Se pas dimrit vjen një verë, dhe se do të kthehemi një herë. Pran vatrës dhe pran punës, anës vjosës, anës bunës. Aratisur, syrgjynosur, raskapitur e katosur, provo ras me besë e shpres, anës elbës, anës spres.
Ismet Cadaret, poezis Portretii Skënderbeut, interpretat për ju studenti Besim Ali. Si dit e plot a i shtile, me re dhe erbi atë. Një emër gjerq e kish si djeli, tjetërën si hënën, Skënderbe. Dy brirë dhije kish bikryje, emblem, e vjetër e çuditshme, si kur ta dinte që me zbrinjve, dy perandor do përviste. 24 luftura bëri, 24 vdekje theu, çka mangët linte ditën gjergji, plotson të natën Skënderbeu. Pas vdekjes, eshtrat ju ndanë, në mjera vare ato u shkrinë. Gjithë shka të shumë, a i pati, të vetë me në kish, veç Shqipërinë. Dhe tani për ju, gjyra jetës kosovare, të pasqyruara në poetë kosovare të Mitrush Kutelit, do të gjojmë në interpretimin e studentes Krenare Saviu. Jam shqiptar e kosovar, zot e krenar, zot e bujar, mbi këtë dheb që e kam si fe e përmbi fe, e kam vatan, e kam atë dheb, që gjysh stër gjysh, që brez pas brez, që gjithmon ti shkja thëret, ti shkja vërtet gjellat në ret, se jam barbar. Jo, s'jam, si vërtet ti, si buqet ti mali zi. Por vendin ti me dua, lirin e dua, e s'dua zot mbi mua. Se jam këtu, kur s'ki shkufi as shqinjeri as shkja të zi. Se jam këtu, kur mali zi, ish i liri. Kur nga një det, në teatrin det, isha zot vet. Unë jam këtu nga moti, kur vet zoti e bëri fushën fush, e malin mal. Unë jam këtu e do të jem, dem baba dem. Sa malit bët hi, e hiri mal për sëri. Ma thon emre, asem, qerem, mbetur jetim, që në voklim. Jam si më shet e si më njet, këzullbar dhe kryelidh me një shami, me 3 shami për trimëri. Jam e shtër madh, i vrazhet jam e bojalli, dhe sytë e mi jam plot shkëndi si batërdi, dhe kamuri si s'ka njeri, për liri, për drejtësi, si gjithasimët e gjithë qërimët e rendit tim. Ma thon emre, asim, qerem, mbetur jetim që në vokli, se babën tim ma vran, na qalnikët, po të poruqnikët, ma vran, se urdhër dha vojvodi e kralli dhe të vritet, se ish kosovar dhe se ish zot mbi këtë dhe. Dhe tokën që kisha nga baba, nga gjyshi, rënj pas rënje, prej 100 vjet, prej 1000 vjet, ma muar. Ah, ma muar vatanin që e desha si qanin. Ma muar, me armë në duar, me gjak në përduar, gjandarët, agrarët, tugjarët, të gjithë toku bën shok, si sorat për kërë. Hoborin ma muar, dhe eri në shtëpi, dhe ngrem për vete shtëpi në sytë e mi. Dhe unë, ja unë, që isha zot që mot, mbeta pa dhe, bujk pa dhe, bari pa kope, këtu në dherin tim. Dhe fjori mu ndryshk, hambari mu myshk, por shpresa s'mu vëshk. Durova sa nuk duroj njëria së përëndi. Më thanë të shkruem vojnik e mynafik i kombit tim. Më dhanë armë të vlas vëllan si pas kanunit të gjakut, por se bëra. Më thanë të ngrihe me të ikë, ku qjeli pusët me dhe, Stambolla na dole atë ndej. Se vetëm andej pas ka për ne, popull pa zot vend bol. Por mali i tokës më lam, por mali i gjakut më lam, dhe mbeta këtu, i huaj, si qenë në vendin tim, të babës tim,
mbeta, raja, ndë raja, si për hata, në uri, në qesëndi, në sklavëri të shkjallë të zi. Më thanë të ikë në Albani, vataniri i kombi tim, si shkoj Selmani, Hasani e Dani, por do të nga toka së ndava, dhe mbeta këtun, ku jam e ku do t'jem. Më thanë të shkoj në shqeher të shkjallë të madhë, me sharën në krah, kryet për dhej, japane beter, port më port, der më der, zemër ster për një kofer e buk, por malli i vendit s'më lak, por malli i gjaku s'më lak, dhe mbeta këtun, raja, ndë raja, të ha një buk dzehër, lagur me lot, njomur me vrerë, dhe të pres, po të pres, një teatr më gjes. Dit për dit, net pas net, vjet pas vjet, rojta e vojta, kapan ndër shkja, raja ndër raja, si teatr s'ka, por prita dhe prita, që të vi edhe për mua dita. Tani, tani, liri. Ta shëmba shkja rufin që ngritet ti në dherin tim, e për mbivar të babës sim. Ta shëmba, ta dogja, me zjarin e shpirtit të vuajtjes dhe të urejtjes, me zemërim, me vrull të madhe bubullim që s'ka mbarim. Se vjetet i më shave, më ndave, më vrave, armik ljugat, armik gjeljat, ti bëra azape su trëmba, fortesa ti ngrite ti shëmba. Tani, atje ku ti o mali zi, ngrite ku fin që qanin e ndanim lazerin. Hej, sot shkone valion parmenda, ti bëra të gjitha rëmuj, e ty gjurma të shduk si në uj. I bie arës mes për mes, e për mbi brez, humbas me gaz, në grurin tim, të dheu tim, të babës tim, të birit tim, jet për jet, dhe njet në shflet, me zëtë qet im atë, posht nga valta. Ta mbroni dhenë, ku e shtrat kam, ku hi e toke pju kur jam. Ta mbroni dhenë që ju shqe, si sot, si dje. Ta mbroni dhenë, me zjarë ta mbroni, me gjak ta mbroni. Ta derni gjakun me grusht plot, po kur lot, as sot, as mot. Se loti është robri, gjaku është liri. Jam e shtër madhe mojalli, e me japi. Si më shekti, si më njekti, por kam një zemër në gjoksin tim, që pa pushet, më ra, si drip. Dhe babën tim kur e kujtoj, plotoj. Të pash të vrarë, ore baba, e pa qefim, si për hata, rreth e për qark me gjandarma. Desha të qaj, por s'qava dot. Desha të bërtas, zbërtita dot. Pas një lot, por prita sot të det një lot. Tani, unë jam gati të vdes që sot, se roj për mot, mbytur me gjak, por jo me lot. Për këtë dhe që e kam si fe e për mbi fe, e kam vatan, e kam atë dhe, hej, po buqas me zë kaba, sa të ndërgjohet fund e krej. Kush gjak shqiptari ka ndërdej, Shaban Volla, Destan Baba, hej, kom bilir, kom kosovar, ti kom shqiptar, sot e krenar, ti djalëri, ti pleqëri, bëhu gati për vrull të ri, ta djegësh botën ta bështi, për liri, për shqipëri, tani o shkja i zi, ja unë, ja ti, por unë, se jo ti, se jam këtu kur s'ki shkufi as shqinjeri as shkja të zi. Se jam këtu kur mali i zi, me shumadi, me dalmati, sa mbane gjithë shqehëri, ish i liri. Kur nga një det, në teatrin det, isha zot vet. Se jam këtu nga moti, kur vet zoti e bëri fushën fush, e malin mal. Unë jam këtu e do të jem dem baba dem, sa malit bëhet hi, e hiri mal për sëri. Albert Duc. Valge de
poezie të të dëgjojmë të interpretuara nga studenti Julian Hamidi. Malet e larta, sytë se shpër. Aty e ka shqiponja folet. Shqiponja e malit rombi 100 vjetë, po se haron kur foleshën e vetë. Shqiponja e malit, dhe pse s'është njeri, aty linde rritet dhe vdes botë. Aty dashurin shqiponja ka mbjell, da i fole e saj, është një kështjell. Edhe unë shqiponjës dëshiroj të mbjallë, që se praktis kur folesën e saj. Dhe shpirti rehat, s'mi djen as gjikun. Iki Siberiu, po këthejem si plumbi. Po, këthejem si plumbi, nga toka e huaj, se lartë tokës sime, se shty do të më. Këthejem por si plumbi në viset e mia, dhe veç këtu kuptohet që është dashuria. Që është dashuria për një prag shtëpie, për një rap të lashtë, për një degë harbije. Daj, vetëm shqiponjën ka mjetë model. Në të djeli vetë, ty ndryshe dhe. Ndryshe ndrisi njëmet, ndryshe ndriqon hëna, në viset e mia, ku më prejt nëna. Dhe tani, rinia jote, do të sjellë për ju kufyra dashurie, me një kolazh poezish. Vite më parë, as dreni të doj Gëllkuqës. Gëllkuqja njera, as që kun t'i s'ka shtëpi, e shkon jetën narrativ. Ajo s'është si të tjera, s'ka stoni. Fushës, kodrës, del vetiu, veres ngrohet, dimrit ngrit, vet shkundet, vet mbi, dhe kur skuqet, vjen veriu dhe përfshin. Në përkëm gjithë e shkelin, ven në kopshtët e jo s'ka, dorë ndim kur s'pa, as e mjelin, as e djelin, shkaj, u tha. Po veç ngjyra e saj si zjari, se një pyll që t'i cëllon, tër bota imiton, është shenjë për se mbari nga shikon. Ajo ngjyrë ndan të fletë, është shpresa që tregon, një të ardhme që e ndron, është flamuri yn vetë që valon. Bravo! Autori i libras Gjergj Mishë, tingut e gjuhëson të bukur shqipe, i krasoj me këngën e Zogut të verës. Por si kënga e Zogut të verës, që vallëzon vlerim të krillit. Por si ëmbli fladi i erës, që më ngjit e trëndëfilit. Por si vala e bregut deti, por si gjama e fesë shqiptare, por si ushtima e një tërmetit, 6 muaj gjuha jonë shqiptare. Ah, po e ëmbël fjala e saj, por si gjumim një kërthim, por si drita plotu zdaj, por si gazi i pa më shtrim, edhe ndihet këtu e humbuem, por si fleta e kerubinit, ka e vjen qilët të filtruen, zjartat vale të amshimit. Dritërova Golli e simbolizoi dashurinë me teoremën më të vështirë. Tim kanapeta një dremit, dofta gjumi edhe s'ka zënë, abazhurin mbi qërpik të ndri dhe libri nga një shtrim ka rënë. Para me e ndalë vendimi, jemi dashuruar edhe sharë, jemi ndarë shpesh në udhtim, kur drejt njëri tjetrit kemi ndarë. Po ma heshte rruga largë që mënë, ti shehëndra kaltroshe shumë. Unë, se pidhe me gadon, me ziflet.
se jam njeri. Të kam pasur ëndër ore qas, ëndër të trishtur dhe të mirë. Po të jem vërtet në Pitagor, ti e teorema më e vështirë. Elegi për t'i qka është titulli i poezisë autorit 21 vjeçar nga Prizren, Benjaminit poezisë kosovare, Ndriqim Adem, të cilën e interpreton për ju Katrina Krasniq. Pluhuri, fytin ma thanë, dhe lotët era mi fshi. Kur ti nuk je e nuk vjen, të kota orët që vinë. Dhe ëndra pas te e qapitet, syt jam këthyrë nga ti. Ata syt, çdo natë i lava në shi. Të njoma që balët këtë natë, të mbirë dhe krahët të mi. E gjatë kjo pritje, e thotë, çdo ngrysje pa ty. Shpirti e poeteshës së re i Mozarte, e sjell për ju studietja Lucia Martrush. Me kanë bërë me fjallë, hënam edhe tjilë. Të në prishin lidhjen me komandë nga qilë. Kur të flesh ti gjumë, unë të jemë është gjuar. Ti të jesh në ëndër, unë e në shruar. Kur ti prap në ëndër, fort më përqëfon. Shpirti ti ëmbël, shgjuar, të më ndonë. Sa pika shiu ranë mi qeq, dhe unë për ty se që ndjerë. Jam të vargjet Ismail Kadares në poezinë madhë. Sa pika shiu ranë mbi qeq, për ty unë befas ndjeva madhë. Jetojmë të dy në një qytet dhe rallë shime. Sa rallë. Dhe mu duk pak e quditshme. Si erë kjo vjesht, ky mëngjes, qetë e ngrysur pa lejlek dhe shirat pa i berë në mes. Dhe thënja e vjetër e Heraklitit se që mu kujtua sot për dreq. Të zgjuarit janë bashkë në botë, se të fjeturit janë veç. Në që ëndër kemi rënë ka qkeq, që do të s'po zgjohen i volë. Ca pika shiu rënë mi qeq, dhe unë për ty se që ndjeva volë. Përse të duhet, është pyetja që ka munduar poetin dhe askush mora vetë. Se të desha vetë, dhe të qasë, dhe të putha vetë, andaj. Dhe të humba lartë, dhe të ndoqa lartë, dhe të gjeta lartë, andaj. Se të desha prapë, dhe të qasë prapë, dhe të putha prapë, andaj. Dhe të humba vash, dhe të ndoqa vash, dhe të gjeta vash, andaj. Se të gjeta grua, dhe të desha grua, dhe të putha grua, prandaj. Dhe s'më flet për herë, dhe s'më qas për herë, por dhe më plas për herë, prandaj. O prandaj të dua, prandaj vashe grua, shqetësi të mua, prandaj. Ndërsa mi gjeni, i këndoj me pasion më të bukur, asaj, rinis.
Thuja këngës më të bukur që di. Thuja këngës sate që të vlem në gji. Nxirë gëzimin tënd të shpërtheje me vrollë, mos e frena këngën. Le të marri u. Thuja këngës rini, arsytet. Të roki të puthi kënga, të nxiti me dashnu. Në zjarën tënd rini, dhe të nëmbisi dalga për ndjenja shtë shkullzuar në që të bëllën kënga. Rini, thuja këngës dhe qeshu si fmi, ku bizanit të përplasit për qelë dhe të ktheje prap të nëse hije të kanë zili. E na të duhem fort, si të duhem një djelë. Thuja këngës rini, thuja këngës gëzim plote. Qeshu rini, qeshu, bota është e jote. Bravo. Rëndësia e Gomereve e autorit Negjo Shabani dhe Zonja Lu e autorit Ali Aslani do të interpretohen për ju nga Besim Aliti dhe Leonard Kamikaj. Se kam ditë kunun gjigjari çfarë rëndësie ka Gomari. Se kam njohë për me të hollë, se kam ditë se janë edhe me shkollë. Ishin blerë Gomar një vend, tanë të i folë me të lanë pa mend. Bolë po thoshin kem dru, na kanë thi shpinën me dru, na kanë shak, na kanë shiru, kanë kujtu se jenë atë marë, na kanë vu edhe sa marë. Bolë tash këta na kanë thanë ush, e s'ka bë zë as kërkush. Jena mledh me marrë vendim, me votu një herë më parim. E ledzu në erin e parë, me na hek emrin Gomar, sepse kena i t'i barë. U venos e cu në gishtin, ne një është me këput bishtin,
tash e brapas do të flejmë jashtë. Por në vila të ta në bashkë. Bolna lanë me fjetë në fiqë. Nuk do rrimë la kuriqë. Do dalim me kravata, do të ham gjellë në përpjata. Do shkojmë plazh, do shrinë rane, do të eci me rika. Ta në gomarë të shende verë, tha në erdi e mirë anderë. Fillu zjedit me kryetarin, tha në po zjedit ma gomari. Do i kryetari e zoni ven, do i kru e tu i shitmen. A, po më shik një shokët e mi. Tu këtë vetja si njeri. Jam me shkollë, e me një kalemen, do të ashtë drisum këtë vend. Do të boj shtet e qeveri, kush për gjallis ka me unim. Do të shtroj rrugët me zif, do të bëjmë gjiro të tanë qifë. Qfar lezeti me i pa. Tanë gomarë, shështum me gra. Tu i po njerëzit të mena. Për më lumë si kur i herë, na vjen keq për njerëzit e mjerë. Se mas nesh ka me qiqare, zmari shemu si gomarë. Na vjen keq për të rezike, edhe drita të akafike. U është bë jeta por si fer, zdina shpin me gjetë për teme. A është mare me i thanë puj, na kalan edhe poj, pim si devja një herë në muj. Edhe kush me tjesh, gomari, por mari ka këni pari. Por gomari mbet, tash po e ve sa mari vet, zmbe gjina palan këtë jetë. Bravo! Bravo! Një dit, dola përshëtitje anë sodës në Barez. Bash një zonjë me shumë quditje. Veshur krejt me rotë të bardë, që i bën veri një varë. Që ti pësh veri një varë, është punë i të madhe. Ju afrova, një flori, mrekulli, një bukuri. Dore sa e s'kishtë lodhur, bën veri e bën veri. E unë, tepër i quditur, i them zonjës të më falë dhe si gjysë më ngushëllimi për shprita 2-3 fjallë. Dhe ju lutat më thoshte, i kujtësht këj vari freskët e i njomë dhe përse i bën veri. Zonja, kuqetën, estër s'kuqet. Bën të thot e nuk më thot. Nuk më thot asnjë përgjigje. Pyetja ime vajti kot. Mirë po, robe barë që kish veshur, më tregoj se mbante zi. Sa do heshti buze kuqe, foli syri sa i zi. Lem të lutë, dhe vazhdoj, përsëri, dore sa e s'kishtë lodhur, bën veri e bën veri. Nuk me ike nga me rakë. Po kur shohë se aty afer, po ma bën me dorë një grua. Ajo ishtë një plak e barë. Edhe më thotë, eja, e di unë se që janë ata, atë varë dhe atë grua, në me jepë disa para. Tash, ajo që pyesni ju, është zonja e një poeti, edhe quhet zonja Lu. Vari është i të shoqit, ishte poeti madh i vendit, që peshoi fjalët e tij me derhem të argjendit, burr e grua, mishë thua. Qift e ambër, qift në shije, qift o qift, që s'ka të dytë si dy kokra kjershije. Mirë po një ditë buri u sëmur, 2 plenite në një vend, një sëmurje shumë e randë. Zonja Lu unë luajt nga vend. Dhe i thot burit të saj, nëse mbyllë në sytë e tu, unë vetëm do t'a vras, dhe bëjt bej që atë qast më ke pranë më ke pas. Ti ma bëre shtratin tim krye front të dashuris, dhe unë varin tëmë do t'a bëj shtratin tim të musëris. Jo, të lutem, i thot buri. Shumë të lutem mos e bëj. Mirë atëherë, unë do të mbetem gjithë jetën një vetë. Jo, të lutem luja ime, mos e bëj edhe këtë bet. Po si pra unë të duroj në më zënë të kjo dhe bet. Pra të pak të do të mbyllëm dhe do reshken disa vjetë. Jo, të lutem luja ime, është e shkurtër jetë e shkretë. Vetëm prit, e ki durim